Cilësia e parlamentarëve shqiptar ka vite tashmë që ka shënuar regres. Element ky që konstatohet edhe nga gazetarët që veprimtarinë e tyre të përditshme kanë ndjekjen e punimeve të kuvendit të Shqipërisë. Për fat të keq, Shqipëria shënon numra të rinj në kalendar me zhvillimin e progresit të kohës, të teknologjisë dhe të shoqërisë gjithashtu. Për fat të keq, parlamenti nuk e reflekton këtë progres. Më duhet të them që për shkak të ndryshimeve të vitit të 2008 dhe të sistemit zgjedhor, cilësia e përfaqësimit të deputetëve në kuvendin e Shqipërisë individualisht për shumë prej tyre lë shumë për dëshiruar. Shpesh herë janë njerëz që nuk përfaqësojnë në thelb atë që meriton të ketë statusi i deputetit në kuvendin e Shqipërisë. Duke folur për aktualitetin, unë do të ndaja deputetët në tre grupe. Deputetët të cilët vërtet kanë brum intelektual, kanë argument ligjor dhe politik në parlament. Grupi dytë është grupi deputetëve të cilët vetëm flasin pa ndonjë brum intelektual apo ligjor apo politik. Dhe grupi i tretë janë deputetët e kartonit, pra që nuk flasin, por vetëm ngrin kartonin në seancë plenare apo komisione parlamentare sipas interesit të partisë. Mendoj që 1/15 e deputetëve në kuvendin e Shqipërisë për shkak të profilit që kanë kryesisht të jurisprudencës apo të ekonomisë dhe financave apo të shkencave të teknologjisë apo të biologjisë apo të bioshkencës, mendoj që janë në dieni për çfarë bëhet fjalë apo në çështjet e komunikimit të mediatik. Mendoj që përteksa 1/15 pjesa tjetër e deputetëve janë thuajse përfaqësues të denjë të llogoreve kundërshtare ku mjafton në vendimi i partisë dhe ata ngrenë kartonin për të votuar. Përsëri duhet të them, për fat të keq kemi një regres, pra një ulje të nivelit intelektual të deputetëve dhe kjo e ka një shkak. Shkaku është sepse ka deputet të caktuar të cilët vërtet unë kam një brum intelektual në vetën e tyre, por se kanë një influencë në zonat ku ata zgjidhen. Influenca e tyre i sjell më shumë vota partive. Kështu që dhe krerët e partive detyrohen për t'i bërë pjesë të listave për deputet, madje edhe të zgjidhen këta të fundit si deputet, pikërisht për influencën në zonë dhe marrjen e votave nga zona ku zgjidhen.